Atëherë ky është bloku i tretë këtu në Kosova Today. Shkupi është rënditur mbrëm nga një vrasje pak para mesnatës. Këngëtari një herë është influenceri shqiptar Amar Ismani humbi jetën në një shkëmbim me armë zjarri. Dinamiket e ngjarjes dhe rrëfimi ekskluziv i miqve të ngushtë artistit që humbi jetën në moshën 29 vjeçare vinë në këtë blok të Kosova Today. Më lejoni që para jush të prezantoj gazetarën Teuta Buçi në linjë drejt për drejt nga Shkupi. Përshëndetje e nderuar, mirë se vjen në Kosova Today. Përshëndetje edhe juve. Këtu ku jemi ne tani, nëse të një bashkë. E nderuar, do të kthehem vetëm pas pak, më lejo të prezantoj panelin fillimisht dhe kemi një kronik. Do kthehem vetëm pas pak pas jush. Emine Ismaili, gazetare, regjia, përshëndetje, Emine, okay, përshëndetje Emine, të kthehem vetëm pas pak, lutem, okay? Dhe Eduna Gazhi, gazetaria një orë mike të ndjerit. Përshëndetje Eduna, mirë se vjen në Kosova Today, ngushëllimeve që kishe edhe mik. Faleminderit, përshëndetje ju. Kemi një kronik që kemi përgatitur, juftoj që të trija bashkë të shohim dhe më pas do rikthehemi për të nisur diskutimin. Një vrasje e rënd ka të rënditur Shkupin mbrëmjen e djeshme. Këngëtari dhe blogeri i njohur shqiptar Amar Ismani u vra me armë zjarri pas një përleshje masive ku mbetën të plagosur edhe dy persona të tjerë. Por kush ishte 29 vjeçari? Amar Ismani, këngëtar e blogger, kishte famë të madhe në Maqedoninë e Veriut e që në Instagram ndiqej nga mbi 300.000 persona. Ai kishte disa hite, derisa një muaj më parë edhe u fejua e që festën e fejesës e pati të shtunën e kaluar. Incidenti mbrëmshëm në Shkup ka nisur me debat e më pas është kthyer në një përleshje fizike ku janë përdorur edhe armë zjarri. Cili ishte motivi që çoi në vrasjen e të riut shqiptar? Atëherë, jemi rikthyer këtu bashkë për të nisur edhe bisedën me kolegët tana. Në fakt dua që fillimisht shkoj tek Emina për të kuptuar gjithatë që ndodhi mbrëmjen e djeshme. Po, pra, këtu jemi pikërisht në vendin nga ku ka ndodhur e gjithë ngjarja mbrëm vetëm pak minuta para mesnatë, ishte ora rreth 11:00, ku këtu në rrugën të quajtur Nikola Karev ose përbenda 81 rruga e Vlasikave, ishte një përleshje armësh nga ku mbeti një person i vdekur dhe i vdekur plagosur. Diçka që përmendet edhe ju, Amar Ismani, këngëtar dhe blogger, 29 vjeçar. Emine, qëfar rrugë, qëfar zonë është ajo ku ndodhesh ti? Është një zonë ku dalin të rinjët, është një zonë problematike? Na fol pak për natyrën e vendit ku ndodhet ngjarja rëndë. Jo, nuk është zonë problematike, është një rrugë pra mjaft e frekuentueshme, e cila ka shumë dyqane nga të dyja anët. Nuk e di si ishte rastësia që pikërisht të kundësh në të pjesë të rrugës, por di që natën është shumë e qetë, pasi që diçka është e mbyllur dhe shumë pak është e përdorueshme. Në gjitha gjatë ditës, nëse edhe mund ta shihni pak nga prapatia ime, është shumë po shumë e frekuentueshme. Kalim pak te Teuta, kolegja tjetër e cila po ashtu në linjë të drejtë për drejtë nga Shkupi. Në fakt ajo që thua deri tani është fakti se gjithçka nisi me debat dhe akoma nuk dihen kush janë gjithë të përfshirët në të rast dhe çfarë debati ka qenë që shpiu deri tek një ngjarje kaq e rëndë që dikush të humbi jetën. Teuta?
Po pra nga jo që flitet nga dëshmitarët që kam parë se si ka ndodhur kjo përleshje me armë zjarri, duhet se përleshja nisi me një debat të ashpër mes paleve, e cila debat ky i cili më vonë kaloi edhe në përleshje me armë zjarri, ku mbetën të plagosur tre persona, njëri prej të cileve pasi u dërgua në qendrën klinike këtu në Shkup, ndërroi jetë. Rreth gjysë ore apo 40 minuta pasi u dërgua në spital, ndërroi jetë. Nuk dihen motivet, po ashtu nuk dihen, nuk jam bërë ende të njohur, nuk është bërë ende i njohur identiteti i dy personave të tjerë të plagosur dhe as identiteti i personit që gjuajti me armë zjarri. Po, e qartë. E qartë. Në fakt, Euta, është diku shtu në mesin tonë që e njohë shumë mirë Amarin dhe është kolegja jone Dona Gashi, cila edhe kishte mik të ndjerin. Do na flasë në vazhdim e Dona sigurisht për natyrën që kishte ai, personalitetin, por në base edhe të lashët që mund t'i kishte, apo kishte të tila, Edona? Përshëndetje, Jehona, përshëndetje për gjithë në studio dhe gjithë ata që përna shikojnë, së pari ngushëllime familjes, kolegëve, shoshnitë, gjithë atyne që njoftë në Amarin. Realisht, me atë thone, e kom njoftë Amarin, kemi bashkëpunu një kohë, ka qenë një djallë te përpuntor, një djallë shumë edukum, i sjellshëm dhe pa dyshim që jo një djallë problematik. Kjo është edhe ajo që ka bë me u çudit shumë se çfarë po ndodh. Mirë, po nuk është i vetmi rast i Amarit i tillë që ndodh në Shkop, pasi që ka shumë raste të tilla, edhe është një rrezik tepër i madh dhe siguria nuk është as pak në nivel. Mirë, po Amari si natyrë, nuk ka qenë natyrë që e ka ngacmu dikën, asë njëherë, ka qenë një djallë shumë punëtor, një djallë shumë ambicias për me arrit në karierën e ti, në muzikë si artist, ka punu shumë, a i një ko gjatë është marë me muzikë, një ko të... Po, Edona, do të kthejmë dhe pas pak, duket se ka një të lashe me zërin, me audion dhe do të rikullojmë. I kthejmë edhe njëre Eminës për të, me që është edhe në vendin e ngjarjes, pa tjetër Emine, na duhet dim nëse dikush e ka pa kënë ngjarjen, ke arritur që të intervistosh dikë nga njerëzit që punojnë aty, apo kanë kamerat e sigurisë në biznizet e tyre? Dhe gjera ka përmedja refuzojnë të jatin ato pak persona ndoshta që kanë arritur ta shohin rastin e tyre, apo vetëm dim të thonë se kanë arritur të pjesa ku ka ndodhur përdesha me armë të zjarri, e dhe që personat të cilët janë një rrëqës qarë dhe ato të lënëtuar, kanë të kanë në vëti. Dhe më pas, janë marë dhe janë dërguar në për spitalet të ndryshme të devit. Po, ne duke qenë transmitim live, fatkesish shumë shpesh nga duhet të raportojmë për ngjarje si kjo, sa i përket teritorit Kosovës, por si që ndronë Shkupi dhe Maqedonia Veriore sa i përket incidenteve me armë zjarje, Emine? Fatkesish mund të them se ka plot raste të tila dhe pat prejtire zgardhen nga organet e rendit, ndoshta kjo edhe inkurajon ata persona që ti përferisim ose ti shpeshton raste e të tila. Se si shpohen nga persona që rinë në mosh, nga atje të ndryshme. Faleminderit shumë Emine, faleminderit që ishe në Kosova Today, punë të mbarë ty. I kthehemi pak të Utës? Të Uta e përmendje dhe Dona në fakt, por edhe kolegja tjetër Eminja e cila foli për numrin e madh të incidenteve me armë zjarri në Shkup, por edhe në Maqedoninë Veriore. Gjajshëm, fatkesish duke ta kemi situatën edhe në Kosovë, shumë shpesh në bje të raportojmë për ngjarje të tila, dhe cili është reagimi institucional ka shqik të ngjarjeve? Atëherë mund të them se muajt e fundit ka pasur një rritje ndoshta të numrit të përleshjeve mes paleve të cilat kanë përfunduar në vrasje. Më herët muajt e kaluar ka pasur të më thënë larje hesapesh mes grupeve kriminele të cilat ka pasur raste kur nga Ministria e Punëve të
punëve të brendshme kam pasur pikërisht këtë përgjigje se bëhet fjalë për larje hesapesh mes grupeve kriminele dhe të cilat fatkeqësisht edhe më sot nuk janë zbardhur dhe nuk dihen autorët vazhdojnë të jenë të lirë. Reagimi institucioneve në këto raste, institucioneve kompetente në këto raste, le shumë për të dëshiruar dhe po ashtu nuk ndahen informatat të mjaftueshme me opinionin se rreth motiveve, rreth sigurisë, pasi që ka pasur në disa raste kur ka pasur gjuajtje armësh disa herë në parkingu në një qendre shumë të njohur rrethtare këtu në Shkup, dhe më thënë rasti është përsëritur brenda disa muajve disa herë pra në garazhet ku parkohen vetura të këtë gjuajtje. Euta, nëse i referohemi në përgjithësi problemeve, çfarë natyre kanë ato? Janë probleme në mes të komuniteteve që jetojnë aty, apo janë probleme të grupeve të ndryshme të cilat mund të hasin ndoshta probleme në punën e tregtisë, substancave të ndryshme, narkotike, apo ndarjes së territoreve? Çfarë natyre kanë këto probleme? Po, për këto vrasje që po flasë që kanë ndodhur kryesisht vitin e fundit, kanë pasur të bëjnë me grupe, dëmë thënë grupe kriminele të njohur për opinionin për tregti të lëndeve narkotike. Flitet se shkaqet, motivet kanë qenë pra pikërisht kjo që përmendë të pra ndarja e teritoreve, apo edhe konflikte të tjera që kam pasur me zvete. Me gjitha të kjo nuk është vërtetuar nga autoritetet dhe nuk është zgjidhur. Pra, dhe më thëmë, në një farë mënyre, si kur policia nuk ka ndërhyrë në mes tyre për të arestuar vrasësit, apo edhe për të zgjidhur problemet mes tyre që mos për të parandaluar vrasjet të arshme. Një informatë të fundit, Teuta, është caktuar data varrimit sot jetë, apo jo? Po, pra nga familjarët e influencerit e kanë konfirmuar se personi që kanë ndruar jetë ka qenë Amar Ismani dhe varrosja e tij do të bëhet sot. Okej, faleminderit shumë Teuta për të linjë të drejtë për drejtë dhe për më trejat nga atje. Do t'jemi bashkë në një moment tjetër. Faleminderit ty. Jehona. Faleminderit. Edona, po? Të gjova të utë, në të herë influencerin fjallë që ka të utë, dhe më thonë artisti Amare. Êshtë të vërtet që do vërroset sot në orën 16:30, mi po du me ndërlirë në ato që tha që ka të bëjmë me grupe që po vritë, mos harrojmë që një prej vende më të rrezikshme në Shkop. Nuk e fjala për Amarin këtë rast, por përderisa ti nuk ishe në linjë drejt për drejt, ne biseduam kryesisht për sigurinë. Një prej vendeve më të rrezikshme për momentin në Shkop është Qajeri, ku edhe pjesa ku veç fatkeqësisht është mbrëm Amari, është pjesë e Qajerit. Mos harrojmë që në Shkop njerëzit për një fjallë goje vritën me zveti. Do më thonë, siguria nuk është në nivel as pak, edhe kemi pas 500 rastet e tila, dhe që fatkeqësisht me apo pa faj njeri shkën atje, edhe që krejt ajo shka mdut me të reguar që Amari Indjeri nuk ka qenë një person që kanë zhit debat e asma pa gëdhune dhe ka qenë një djallë shambull për të gjithë, një që ka qenë në Shkop, ka qenë edhe në Kosovë e në Shqipëri, gjithë ata që e kanë njoftur e kanë ditë, edhe që kanë bashkëpunu me të e kanë ditë që realisht ka qenë ideal shambër. Edhe në vjen këtë, është kështë atash me pasë rastet e tila asë njëherë. Edona, një muaj më herët u fejua, nërko vetëm të shtunën, para dy ditë është e kishtë edhe festën e fejesës. A ishe e pranishme në festën e ti? Jo, në nuk isha në praneshme në fest, ishë në shumë shoqëri, ma dje edhe një miki joni, DJ ka ardhur Enkas nga Gjermania për të përfurmu në festën e ti, më të regun që ka qenë shumë i ljumë tërë, që kam pas një fest shumë të mirë edhe realisht të gëzova te për shumë. Po sot ku e mura lajme, nuk e kisha besu që kjo gëzim ka me u këthuj në idhnem, edhe realisht halja për mdo këtë jon shumë e pa besushme, sepse asë njëherë nuk e kisha mendu që një gjendit e ti do qindit aj, një djallë shambull si që të cejka une, por
Unë shpresoj shumë mbushëllim me familjes, sa këtë njerëz dhe uroj që Shkupi ka më bën një vend i sigurt, edhe që të paktën nuk ka më u leju se cili me pas armë, edhe me leju se cili me vrat tjetrin, pasi që raste të tilla ka çdo ditë ka raste të tilla në Shkup. Edona, kur e kishe komunikimin e fundit me Amarin? Komunikimin e fundit e kom pas para disa muajve, ku ai ka ardhur në Kosovë, edhe që është mbledh me shoqni dhe kanë ardhur me një lokal këto. Amari ka prodhu vazhdimisht muzikë, edhe me Benin, edhe me shumë artistat e tjerë, vazhdimisht kemi qenë kontakt sa i përket muzikës së tij. Ju munduam në maksimumin tëm e dhom mbështetjen që unë e kom ndjesë si obligim edhe që unë e kom mujtë me e ba, pa të shërë një djallë shumë i talentum, edhe që fat këtësisht e kemi humbë një djallë shumë të mirë, e kemi humbë një artist të për të mirë, një djallë shumë të edukum. Jëth e keni pasë dhe mekë, po cëllat kanë qenë planet e paralizume ti? Ose cëllat kanë qenë ato idete ti që tani më te do t'i kujtash vetëm si kujtime? Amari e ka dorë shte për shumë muzikën, Amari e prej 2013 ka qenë me Gjuboksin, me një grupë atje ku kam bashkëpunu, Mandena Shkëputjet, ka bashkëpunu me Beni Bill, me Marko Talan, me Dagin, shumë artistat të cilë e kam posë shumë planin për muzikë bashkëpunime. Për një me ka dorë shumë muzikën, e ka ndje shumë muzikën, nuk ka vetë vetja kur ka bo muzikë, e ka dorë shumë jetën, ka qenë njëri shumë pozitiv, një djallë shumë i mirë dhe fatë këtësisht vjen të për rëndë dhe më nështë, është shumë, krejtë të më thonë gjarëja është shumë e pabesushme. Nëse i referohemi gjithë këngëtarëve të muzikës si pop, madje edhe në këto moment, nëse flasëm ata në Amerikë, zakonisht përfundojnë disa prejtën e kanë të njëjtin fatë këtësisht me Amarin, si pasoj e rrethit ku gjindën ata. Po, jo si shoqe e tia, dhe nëse cila ka mujtë me qenë motivet, rrethi, apo qka ka mujtë me infiltru në një problem se agjenë? Unë e një rrethin e një që ta njështë e muzikës ta mojtë, nuk e një shushni që e ka posë atje në Shkup, edhe unë nuk e kom pikë dyshimi se ka mujtë me qenë diska faj Amari, nuk dyshoj asë njëherë, ndoshta mund tjetë edhe që është i rrethi shushnis, nuk po du me paragjiku, mirë po fatë këtësisht është gjinë në një situatë të tila, do doja shumë të mësë ishte gjinë, sepse është një situatë shumë e kjesë edhe është një fatkeci shumë e madhe edhe u ka një djallë që e ka dorësht jetën, që ju ka dorësht shumë muzikës, ju ka dorësht jetës, ju ka dorësht vendit edhe fatkecisht është për më tartë këtë që ka shumë rastet e tila që ndodhin pa pikë pahit që shkoj njerëzit e humbin jetën edhe asë kush nuk jep pikën e pikës së përgjësis edhe vazhdan me qenë pasigurin vend, vazhdoj njerëzit e tilë me qenë të lirë edhe si do mos nuk e uruar, duke uruar për ditë më të mira. Edona, falenderit shumë që ndave emocionet tua, kujtimet tua me Amarin, një mik tëndin i cilin për fatë kesh mbeti i vrarë mbrëm gjatë një incidenti në Shkup. Falenderit juve që i trajtoni, falenderit juve që i trajtoni rastet e tila, edhe uroj që dhe shteti ka me i trajtu, edhe së më shpejt ka me i parandalu këtu. Urojmë të dëgjohemi me lajme të mira në të ardhme në Dona. Faleminderit shumë që ishe pjesë këti bloku të këti edicion të emision Kosova Today. Në vazhdim është koha për pak marketing për para se të bartë.